është gjendur i gryposur Casey Hysa, i zhdukur prej 90 ditësh. Hysa është gjendur i gryposur pra një perroje në afërsi të varrezave të Niklës në rrethin e Krujës. Casey Hysa, me origjinë nga Laçi, i akuzuar për një vrasje në Sarandë në 2015-ën, i fshihej policisë. Ai prej kohë shëndronte një banesë në fshatin Nikël për të mos u arrestuar, por me datën 5 korrik ka dalë nga banesa dhe më pas nuk është kthyer më. Casey Hysa u vradhë më pas është gruposur pranë varrezave të fshatit Nikël në mënyrë që trupi i tij të mos zbulohej. Lidhur me këtë ngjarje, drejtoria vendore e policisë së Durrësit ka njoftuar se në bashkëpunim me komisariatin e policisë Krujës dhe prokurorinë rrethi gjyqësor të Krujës kanë arritur që të zbardhin vrasjen e Casey Hysës. Policia ka bërë mendimin se nga tërësia e veprimeve është bërë mundur gjetja e trupit të tij i varrosur fshehur në fshatin Shelqet Kruj. Si rezultat i veprimeve hetimore të specializuara dhe të mirë organizuara, është bërë i mundur identifikimi i autorit të dyshuar. Për këtë vrasje është ndaluar shtetasi Jusni Ramaj, 31 vjeç, banues në Nikël të Krujës. Gjithashtu është shpallur në kërkim dhe paponohet për kapin e shtetasit me iniciale AT. Të dy shtetasit e mësipër, në bashkëpunim me njëri tjetrin, me datën 25/7/2018, për motive të dobta, dyshohet se kanë vrarë Maram Zjarri, shtetasin Casey Hysa, person në kërkim për kryer veprash penale, vrasje me paramendim në bashkëpunim, si dhe prodhim dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake dhe municioneve. Gjatë kyres së vendit të ngjarjes janë gjetur të sekuestruar prova shkencore si më poshtë: pushkë model 56, kalibri 7.62 mm, me një kërër me 11 fishek të kalibri 7.62 mm, model 56, pistoletë e markës Beretta, kalibri 9 mm, me një kërër me 8 fishek, dyshohet jetë e viktimës. Një automjet tip Golf, dyshohet si përket viktimës, si dhe sende personale, një varse floriri, një ordore, dyshohet si përkasin viktimës, një sasi e vogël lëndë narkotike, e dyshuar e llojit kanabis sativa. Policia ka konfirmuar se po vjen punën për kapin e shtetësit të shpallur në kërkim.